Ej, o djalë, mos rastisht e ke pa Erin? Erin, po. Ku është? Po, shkoi me do shokë të vet, me kerr. Po, a? Mhm. Faleminderit. Për Erin e mora vesh. Po Lejla ku mete? Pritëm qëtu. Pa pe ti, a? Ndoshta që tash po s'ke ardhë në teren gabum. Varet ku në e ti tereni huj. Po ti, këtu nuk shon me varet. A je tu e ditë ku je ardhë? Po, jam tu e ditë shumë mirë. Që që? Po ja rreshë vetit ka trim, a? S'jam ardhë për trimni unë këtu. E për çka? Jam ardhë me marrë një djalë, që e keni marrë ju. Pa kris plume, fëmin s'un e merr. Reshja shif! Ik! Ik! Po? Ku je? Në teren tamin jam. Maje qysh din ti? Unë e maj, po ardh dikush që s'e din qysh e maj. Okej. A e din çka do me thonë me ta drejtu armën? Jo, nuk e di. Veç e di që arma kur nxirret, ajo duhet mu shkrep. Valmir! Këta e lirove, ama vetit ja hape një luftë. Merre. Mos i nguc mo njerëz të mi. Herën tjetër nuk vi për këta. Po vi për motër tina. Unë koke i meçëm me bo këtë gabim. Me kohë e shohim, cili po ban gabim. Kush ke çaj? Për herë të parë posh. Ama problem i vogël. A hyjtë? Merre ta fshirë. Më qani, kush je ti? Këtë pështoj, o djalë. A pse që të kanë bo? Se mos i thash unë hajde mas. Ne taksistin punë veta, po kallzom ku e ki shpinë ti. Çka po të vynë shpia? Veç po ves. Shofer, nalma qëtu se po du me zhdryp. A qëtu e ki shpinë? Shofer oga, nalma. E nali kur të më thot ai që i ka pagua. Ky mos menon që ka bo mirë. Veç ma keq ma ki bo. E shtini edhe motrën tem probleme. E, se përzi familjen të. S'pe përzion, po ti ma përzive. Mos t'ishe ardhë ti ata ishin marrë veç me mu. Nale shofer. Heke dorën prej rezës. Edhe ti duhesh me ardhë me mu. Pse me ty? Se qashtu, ma mirë është. Për çka more ma mirë? Hajde se ku shkojmë atje e sheh vetë. Jakub, vazhdoni jo, tash vi. Mirëmbrama. Qa kjo e punë është? Shef, unë me atë djalin e kam një problem. Po ai qërë me nxerr nuk e di, jam befasu, s'e kom prit as unë. Mos më bërë këto probleme. Se çifti Jakupit, menon që jam budall. Po shef, po ai djali ma ka hup do mall. Ule dorën. Atë punë u dasht me zgjedh në rrugë, e jo këto. Unë nuk paguj njerëz me hup mall e me shit men. Po shef, po Mall, po. Qëre ki për mbushje telefonit. Edhe e gjen mallin. Si ta gjesh mallin më thirr. Po boni se gjete, e? Gjeje një vend ku unë s'gjej. Farisi është ka merr vendime krejt n'vete. Gjithë qashtu u konë ky. Po veç, sonte nuk më pëlqej pamja e tij hiç. Kurgjo s'ke kjo, s'çon kurrfarë peshe. Çon, çon se vendimet e vogla din m'u bo shumë të mdhaja kanjëherë. Pa mu janë nesë, da? Veç në zemje patëm. Tu fol për ty kam. Jam mësu me fol për mu, kur nuk jam aty. A ki përgjigje? Pse e le qatë njeri me ardh te ti edhe e lëshove të lirë? Jakob nuk e lashë të lirë. Po ai dul, ne e pamë. Qashtu është? Dul, ama s'do me thonë që është i lirë. Jo ti qysh dush mundesh me ia lon emrin asoj pune. Po i butë nuk duhet me konë. Jakob tanat muj me i pas, ama i butë unë nuk jam. Jam preciz edhe e di sakt çka jam tu bo. Xhavit, kqyr kush është ai njeri edhe kryje ti këtë punë. Jo, Xhavit, s'ki nevojë. Jo? Jakob, punët e mia i kryj vetë. Po Xhavit, ça u bo? Jo, kurgjo. A jem tu lujt apo merremi me filimena të rrugëve? Jena me lujt, po. Veç kur të merresh me filimena të rrugëve, ata din me të bo shumë të këqij. Ta shohëm. Po kush don luft, luft ka me gjetë. Unë këtu jam. Hajde që këne. Jeri, çka të kanë bo more kështu idiotat, a po të dhemb. Lem se mirë jam, po ti çka je tu bo këtu? Kurgjo s'po bëj, po tu ikë pi tyne, nuk disha ku me hi, hina qëtu. E pse nuk shkojshe në banesë? Nuk dojsha me shku pa ty. A të thojsha ik bre? A e din se tash ata të njohin ty? Si të kom vlla, budall. Ruje vllaun. Mos e lë me t'ik prej dore. Vllaun do të me ngu, po hajde dalim. Ku e gjete? Bash vend mirë, jo, po... A është në rrezik? Veç kaq po du me ditë. Vallai s'e di ku ka shkel, po kësi hovi e kaloj mirë. A thua e lypin apet? Ata si një, ama janë do njerëz që nuk nalen kurrë. Lejl, hajde. A guxojna me dalë në rrugë qitash? Po, ama veç ecni drejt. Mos e ktheni kryt mrapa. Lejl, hajde. Qe erdha? Lejl, unë jam Omeri. Faleminderit shumë, Omer. Ej! Nëse doni muni me najtë edhe këtu sonte. Hajde ec. Faleminderit për nënën sigur të bo merak. Ma mirë po shkojmë. E, shkoni pra, mos e leni me prit, se nëna është e shejtë. O, hajde o Eri, çele. Xhavit! Në qa ki kështu? Farisi o ka thonë me m'vra. Nashta je tu e lyp? Kam nevojë me mbrojt dikush. Rri urt, mos u dok shumë. Rrim kontakt. A hala je tu i lyp fmina? Po bre. E pse more nuk jem kthy hala? Ti, a i ke pa? Jo, veç qatër. Po ai me shokë bo shku? Çfarë shok, shok djalë? E qika? Jo, as ajo. Prit pak, qyri qato, mos janë qato? Nuk e di tash. Qa më mëse tu ardhë kem. Qa ki në ftyrë? Hec shpejt banesë. Jo, unë po rri në qytet. Qysh? Edhe pak s'po vi. Hej, hec mos më shurdho. Eri, hajde në banesë mos e ngri kryt. Po jo, jo, edhe pak s'po vi. Ani që fëmija që di unë s'po vi, valla. Hej, mos fol pa lidhje se ti ke tu nejt te ai krejt. Qa je tu fol, more pa lidhje? Qashtu, ti ke tu nejt te ai djali. Shilje, more! Ej! Hej, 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 ka dal, ka dal. Për çfarë djali tu bo fjalë këtu? Kush është ai? Një me sy të gjelbër, të brun. Tregon vetë kjo. Ku e kum gjetë? Lej. E që ti bre mam, sa i veç na nimoj neve. A, na nimoj shumë. Priti tash kur të na u gjuhen në shpinë. Ti, hajde me mu, a ti, rri edhe bën çka dosh. Mos rri natën rrugë, se është ftohtë. Hec more kqyri punët e tua. I ri je ti, nuk e di çka bëhet në rrugë. Herët paske dalë? A s'ke fjetë, a çka? E disha që të gjoj çutë. E, po, kur e rrit një djalë si ti, nuk zë gjumi bash mirë. Hë. Çka ke bo ti këto ditë naj sen? Hiç vallai, sen. E kjo hiç. Mos pi bjen naj sen ma ron. E pse po dyshon mu? Se të njoh. Këto ditë a i nimove najkujt? Një vllau me një motrës vet. Ama pak, jo shumë. Po, po, e dita. Se ti nuk vjen kaq herët për qef. E po, kur të hinë tash, u dash mo, s'kom qysh me ikë. Po de, ti gjithë qëllon. A di çka më bjen n'mend shpesh? Natën, kur të kom gjetë në rrugë. Po shumë vjet janë bo. Për ty po, se je rritë je bo burrë, a mu më duket si sot. Kajshe ka pak. Këqyrshe gjithka. Po, jem konë fëmi, jo, hajxhi. Po, se shumë kohë shku, edhe nuk u mujt me qetësu, e sidomos për vllau. Bash kurgjo hiç s'maj men, hajxhi. Jo, qysh jo? Edhe po ma merr mendja se prej aterit, t'u ka pjekë në kry, me ndihmu njerëzve. Po ti më ke mësu qashtu. Me nimu po, po jo me i llugave për kom ta shojsh. S'muj, hajxhi. Vallaj, s'muj. Ngo mu, Mos u bo hero çdo hap, se herojt në fund mbesin vet. Mos u bën marak për mu. E qysh mos m'u bo? A e dim pse? Se të kom ty. Sa të kom frymë? Hajxhi unë eca, veç dashta me të pa pak. Hajde, kalosh mirë. Sepse edhe në tokën nuk kena mujtë edhe bje për shpisë. Po dashta edhe me të pa pak. Po ti më në shëllë që marrë? Ah, po ki bif me vogël. Jo, s'kam. Po ka njëherë është ma mirë me këqyrë secili punën e vet. Edhe kur del kundër babit, a? Qatëherë edhe ma s'shumti. E pse? Jo, kurgjo veç. A Po do me nejt ti hala apo shkon? Ja, unë po shkoj. Okej, hajt që po të afroj unë. U, këqyre more taksin? Po shkojnë e po me ta. Ani, hajde se po na ikë. O, ku jeni qikat e ma të madhit në vend? A je lirë, shefke? Për juve, në çdo kohë. Ani, a po çoj Inën deri te shpia? U kry? Tung, zemër, edhe të më thonë, mos u rrit para kohe. A të dihet ka në ka motër. A ki naj porosi tjetër? Po, qaj djali kush ke? Omeri a? Një djalë i fort, bile prom më ka lon pa fjalë. Pse? Ke te vendi i Farisit prom. E boni t'veten edhe dul. Qysh e pat emrin? Omer, a? Po, edhe është mirë djem si ky m'i njoft ma mirë. A ma gjen numrin e tina? Të dërgoj mesazh, mos ta banoj ine. Okej, po pres pra. Alo? A jam tu folë me Omerin? Po. A je kanë diçka ti dje te një depo për një pak të vënë? Varet kush është tu vetë. Unë jam Zana. Çu, çu. Çu, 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 hajde mos m'u shtjef këtu. Pram ta kom fal, ama sot s'ki çare pa kallzu. Shka me të kallzu, Ivan? Kush është ai djalë? Sa kohë ka që e njeh? Nuk e njoh, mam. E, pse nejte me to? Ti edhe e mbrojshe. A po të pëlqen a? Jo, more, po ai na pshtoi bile ai jetën e vet e rrezikoi për neve. Ngom ça po të thom. Mos gabo me bo gabim e me dalë me to tinza. Gabim ka bo Iri që na ka pru punën me u tut, me dalë edhe në rrugë. Jo unë. Edhe me to kom punë. Veç ty. Sot e dhetë vjet maje në men. Po nejta që më ke bo diçka mbrapa shpinës edhe më ke majtë msheft, kryt në atë vend ta heki. Kqyre mirë, ju po dilni prej shpisë. Më vjen mirë që pranove m'u taku. Fjalët e tua në telefon kenë shumë serioze. Nuk thirra për prom, po qaj rast dje më ka pru te ti. Kur më thirr mu dikush qështu, e di se ka naj arsye të fortë. Nuk je tu ia huq, as kësaj here. Të thirra për një punë, jam tu e bo një biznes të ri. Në rregull, mu po më vjen mirë, ama pse po më kallëzon mu se? Se është shumë punë e mirë edhe e paqtë. Kur dikush thotë e paqtë, unë e nisi me dyshu menjëherë. E po, bash për qëto po foli, se sa herë po du me bo diçka të mirë, po më del dikush edhe ma prish sistemin. Për çka? Se ka plot njerëz që s'kanë qef me më pa përpara. Po ku më gjete bash mu me m'i kallëzu këto sene? Aj, zot i madh. Se po më vyn dikush që është shumë i vendost. Për çka i vendost? Me më nimu në punë dhe edhe mos me ia ditë tutën kërkujna hiç. Po gjeve naj kon tjetër, pse bash mu? Se qaty ku je kanë ti pram, nuk shkon gjithkush. Ama unë s'po ta tham me ta bo qefin, është shumë e vërtet. Nejse, s'po më intereson kush të ka thonë atë që ke ni. Unë aty jam shku për një djalë të ri. Ty be pasha zotin, as vetë s'e di çka ka bo. Qyre dje ku je kanë të ka dalë emni. Edhe besom që ke fitu emën. Po të ves, a po do me bo lek? Lekun e don gjithkush. Amo ti, sa pagun? Po mbaret sa punon ti. Ja, kjo s'është përgjigje. Jo, po edhe pa si loti, bile. S'di, s'po kuptoj. Ose koka që ka që paqët, se e që ka që kujdesme. E unë jam rritë në qasi veni, ku helmohet gjithçka shpejt. E unë s'po du me konë qashtu. Këtu është problem me jetu pa helm. Unë e po munona. Aha. E, qaj objekti pram, qaj farveni, kujna është? E po, i Farisit, një djalë shumë i fort, me ndikim shumë të madh. Faris a Paris? Jo, jo, Faris. E, e njeh ti? Po qyteti jonë nuk është shumë i madh mos me njoft. Është shok i babit tem. Pse s'pe merr pra ato me të nimu, po mu. Se njerëz që rrinë me babin tem, kurrë nuk bohen të pavarun. E te unë qysh po ki besim pra? Jo, unë e kom kriju qatë bindje, edhe zor është me hek tash. Po veç, unë s'punoj me njerëz që humbin telashet te dera. Ama s'jam njeri i telasheve, Jam njeri i lekut. Po të kuptoj, ama sot s'muj me t'thanë kurgjo. Mirë, veç mos meno shumë se punët e mira nxinën shpejt. Ofertë ma të mirë për punë, s'besoj që ke pas najherë. Ta shohëm. Qetash ta shohim dhe ku po më rrini. Çka shpejt më zëvendësove, a? Ça je tu folë more? Pse mos jam kanë najherë e jotja une? Zon. Çka zon? Ti? Apet, a? Po. Pra m'u përzive te puna. Tash edhe n'jetë private, a? Po më doket si je tu e ditë me kanë ki punë. Hej, more ajdin! Me mora dorë. Si rrugaça po dokni? Ça je tu bo? Mos gabo ma me më dalë përpara. Udhën s'e kom zanat me kthy asnjëherë. Ani pra ma të sanet mirë. Po ti i kom atë hesapet e mija. Atë në botën tonë mos e përfshin gjithkënd. Botën tane maje për veti. E botën tem nuk ki nevojë mu sill qështu. A po sheh që ata nuk du me përzi me gjithkan. Alo? Shef, nashta i doket interesant diçka që po tash. Çka është? Po, thonë nga atje, që e pështoja djalit në objekt. Po, edhe? Po, si për një punë të madhe diçka. Ani, çka ka këtu tash? Po i po dhe Farisi, e po ti ke të urrej. Aha, e, në rregull. Xhavet. Ça u bo? Valmiri më thirri. E kish pas zonën me djalin që ke te objekti. Edhe Farisi paska qillu, paska ba apet problem. Me qenë zona. Aj... Prit veç pak se që kjo garant dit diçka. Edhe kqyrim ça po thotë. Le t'i njëna mrenda njëherë. Ej, e, a me ta paguan a babi? Jo se babi e paguan. Po normal se ai dyfishin ta jep. Ku ke? Deri në qytet. Mos u janë shumë vetë. Kallzon mu dalim bashkë i kem. Po me zonën kesh. Ani, hajt shko him mrena. Shef ke? Ronë poshtë një farë veni që aty? Ku ashtu? Te objekti Farisit. E, pre që ne i ka në qka? Po, një burrë. Me një djalë të ri që kja, po? Po. Edhe? S'po di, ai burri s'mu dok si tjertë. E pse ça kish ai? Qysh të dok ty? Po ai kur hini, hini si mu konë vend vetin, pa kqyrë hiç kërka onash. Po edhe kur dul, u dok ftoft akull. Ti sheh shumë sene, edhe flet tepër. Veç dije se njerëzit që folin shumë, nuk jetojnë shumë edhe gatë. Po unë taksist jam. Kush të më thirr, po duhet për idare me punu. Ti e din. Po, ku e voziti atë burrin, ka e që ma shumë ti ti? Po ai shkon shpesh te xhamia me dy minare. E shkon rrin me atë haxhin që s'e ka kërkon hiç. Okej, shko tash. Atij djali po dashka me ja kallzu do rregulla na. Ka kush e mëson, rri pa merak ti. Unë rri pa marak kur të kryna punën. Masi ja gjetëm fillin, u kry kjo punë. Njerëzit gjithçka mujnë me marrë, po ju me prej pak. Çfarë drejt që menove që je tu bo? E dita që ki me ardhë. Qysh sermare ashtu me bo në rrugë si bandit. Çka je bre tu thonë? Ai nuk është për ty. E kush je ti me me ditë mu shijet e mija? Unë jam Farisi edhe në do sene që s'piken unë qysh du. Ti ku dush ti pikat. Ama n'jetën tem, mos gabo me prek. Qysh, ti a je tu më kërcnua? Po, edhe kurrë n'jetë mos gabo me m'dalë në rrugë as mu e as atina. Ti mundesh me folë veç për vete, e jo për ato. Ai vetë ka hy n'vallo dhe tash ka me këcy. Ai nuk tutet prej teje. Mos fol ti me mu ashtu. Lëshoma dorën. Dorën! Ti nuk je tu e ditë çfarë njerëz ki ngat. E di edhe nuk tutna hiç. Nëse vazhdon qështu ki me pas shumë telashe. Nuk e kam problem hiç. Po ti mos i nxjerr vetit problem, ma mirë prej meje. Koha e namazit. Qyre kjo ute, qyre kjo ute, nali, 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 Xhavet, Xhavet, nali, Xhavet. Hajde o burrë, se nuk po të njoh valla. S'ki nevojë me më njohë ti mu hiç, veç një porosi e kam. Prej kujna ashtu? Prej meje, deshta vetë me ta pru. Se kur është qika e në pytje, unë e vetë i dalë zot kësaj pune. S'po di çka po thua burrë. Unë shtu në xhami rri tanë ditën. Ja ti boll mirë e paske venin, po ai dosti jot nuk po rrin rahat. Ai po përzihet ven e pa ven. Këqyre, unë pi këtyne burrave të rrugës, hiç nuk tutem. S'jena burra të rrugës na? Po! Kqyre n'sy po t'thom. Kqyre n'sy po t'thom. Edhe thuj atij dostit tan. Mos gabo m'u përzi mo në gjona që s'i takojnë. E more vesh. Ha?